zoti Mediu, sepse gjatë kohës që ne ishim në radar, pra në edicionin informativ qendror të ABC, zoti Mediu pa tek hynte në selinë e Partisë Demokratike. Nuk dua të paragjykoj se kë ka atakuar atje, ka atakuar zotin Basha, apo siç ndodhte përpara zgjedhjeve, ka atakuar zotin Alfred Rushaj, kështu që po e pyes drejt për së drejti zoti Mediu kë takuat në Partinë Demokratike. Po të gjithë takuar. Të gjithë takuar. Po, çfarë lajmin ka këtu? Okej, okay. Atëherë mirë, nëse ju mendoni, nëse ju mendoni që nuk ka lajm, atëherë unë ne një angazhim për bashkë, ta them se për çfarë. Kontekst. Jemi në një angazhim për bashkë. Partia Demokratike thiri deputetet e saj. Ju, do më thënë, deputetet që dolet nga lista e përbashkët e Partisë Demokratike, zoti Dule, ju nuk ishit pranishëm. Kështu që mendova se mos zoti Basha ju ka thirrur veç e veç. Jo, jo, ishte një diskutim që ne bëm për sa i përket gjithë këtij procesi të denoncimit manipulimit zgjedhjeve, ku secili nga ne dhe në kuadër si deputetëve si parti politike është padyshim involvuar, se kjo nuk është një çështje vetëm dhe thjesht e Partisë Demokratike, por besoj është çështje gjithë opozitës dhe çështje gjithë shoqërisë shqiptare. Dhe ti kthem asaj çka thatë ju, ju thatë që do të thonë zhgënjim për Partinë Demokratike. Ajo që ka humbur sot është Shqipëria. Ajo që ka fituar është një regjim i korruptuar i cili ka shpërbërë shtetin në të gjithë elementet e vet, kushtetues, mënyrës së funksionimit të qeverisjes, së parlamentarizmit. Çfarë folët me zotin Basha për këto? Jo, unë ju thash se për çfarë. Po ju them, po vazhdoj analizën në logjikën tuaj. Do të thonë ka shpërbërë vlerat e traditat e kësaj shoqërie dhe kohezionin social të saj dhe ka goditur në thelb vlerat dhe liritë e individit duke filluar nga vetë. Shiko, kjo është një pyetje, do të thonë, e shumë e përgjithshme. Unë nuk njoh asnjë manipulim qoftë të një votë të vetë, sepse është kriminale. Dhe pasi dali se kush është rezultati i manipulimit apo i krimit elektoral që ka ndodhur në Shqipëri, shit blerjes votave, ndërhyrjes shtetit, ndërhyrjes krimit të organizuar, të korrupsionit, e të gjitha, të në drejtimin e Diramës, absolutisht atëherë do të ketë një qëndrim në raport me këtë çështje. Do të thotë për momentin jeni pa qëndrim. Po s'kam qëndrim sepse ne unë ju thash, jemi në një proces të verifikimit të këtij manipulimi të madh që ka ndodhur. Dhe besoj, do të thonë, janë evidente të gjitha rastet e manipulimit.